Mình broma, mình broma siêu căng. Mirë mbrëma të gjithve. Përshëndetje, mirë mbrëma. Si u kam? Sa të kemi qëndrën e pest. Arritëm të komunikimi. Përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Mirë mbrëma. Do me thonë sot kemi qëndrën e pest, komunikimi, është do me thonë vërtet një nga qëndra që unë kam punuar shumë fare, sepse që në fillim faktikisht më është dashur që të prezentoj në përvëndet të ndryshme, në konferenca, në... edhe gjithmonë do me thonë ka qenë ajo problemi që... për të shprehur, për të thënë atë që duhet në momentin e duhur. Edhe kam punuar shumë me qendrën e pest. Dhe dini që me kalimin e kohës pastaj fillon edhe vetëzëri ndryshon, fillon domethënë jeni më lidhesh më shumë me veten. Domethënë momentin që qendra e pest fillon edhe lirohet, hapet edhe më mirë largohen ato bllokimet, jemi lidhur me veten. Faktikisht ne këtë e kemi trajtuar, po kësaj radhe duhet trajtojmë në aspektin e shërimit, në atë aspektin pak më të thellë, sepse çfarë ndodh është që kur ne qendrën e pest në një farë mënyrë e bllokojmë, domethënë e bllokojmë veten të shprehemi, e bllokojmë veten në shumë aspekte, domethënë të qoftë jetosh jetën tënde autentike ashtu si ti je. Ndonjëherë shtypim veten që thjesht i bëjmë qefin botës, njerëzve të tjerëve dhe asnjëherë nuk e njohim veten tonë. Edhe është pikërisht kjo qendër që fillon dhe bllokohet. Atëherë duke qenë se ti nuk po jeton si vetja jote, nuk po jeton si nuk po bën jetën tënde, domethënë nuk asnjëherë sikur ke një boshllëk, diçka të mungon. Dhe është pikërisht kjo pjesa që ti nuk arrin dot të shprehesh, sepse ndonjëherë faktikisht ndonjëherë ambienti na bllokon, ambienti ndonjëherë luan një rol shumë të rëndësishëm, sepse ka shumë raste që neve na duket sikur askujt s'i intereson mendimi im ose nëse unë do them mendimin tim do sulmohem. Këto janë komplet mendime nga fëmijëria. Një herë do të ketë thënë prindi për shembull që shiko se mbyllë gojën na mërzite ose të thotë, shko, vaj, ishte një nga gjërat e para që unë kam thënë tek videot, gocave të mira nuk duhet të dëgjohet zëri, do më thënë, vaj, sa se do të flasin, tak, gjithë gocat. është, do më thënë, të gjithve nga ka ndodhur, edhe një fjalë fëmijës, edhe i fiksohet, është shumë e çuditshme, varet edhe, do më thënë, se cili e merë, gjithë fëmijë e merë si pas mënyrës vetë, por kam përshtypjen që është shumë ndikueshme. Atëherë, çfarë ndodh domethënë me qendrën e pest? Domethënë çfarë se po thosha për pjesën e shërimit dhe në momentin që ti qendron i bllokuar, nuk shprehesh, ajo fillon stresi akumulohet. Dhe stresi e kemi thënë gjithmonë, rrit kortizolin, rrit domethënë hormonet e stresit dhe pastaj ajo transformohet, kalon, prishet komplet struktura energjetike, struktura qelizore dhe kalon gjithmonë më thellë. Deri në probleme të ndryshme organike, probleme se ku ndodhet gjendra e tiroides. Si e kemi thënë, të gjitha qendrat, sepse neve nuk kemi vetëm sistemin nervor trurin, po truri është zgjatim komplet në të gjithë trupin ton. Dhe ka trure të vegjël, do më thënë që i korespondojnë dhe i gjëndrave hormonale. Dhe prandaj, faktikisht ato mund të ndikohen nga meditimi, shumë kollaj, sepse janë qëndra nervore. Pra është qëndra e pjesës së fytit që i korespondojnë gjëndrës tiroide. Nuk është vetëm gjëndra tiroide, është edhe fyti, është pjesa, do më thënë, gjithë shka që ndodhe të këfyti. Paratiroidet, kanë të bëjnë dhe me qarkullimin e kalciumit, gjëndrat e përshtymës, fyti, goja, do më thënë komplet këto pjesa këtu.
gjendra tiroides mund të krijoj problematika të ndryshme nga hipertiroidizëm, hipotiroidizëm edhe po që janë gjendje gjendje hormonale të cilat ndikohen nga sistemi nervor. Domethënë komplet gjendrat hormonale të trupit ndikohen shumë kollaj nga sistemi nervor sepse janë të lidhura drejt për së drejti me sistemin nervor. Dhe janë të lidhura drejt për së drejti dhe me qendrën e 7. Pra qendra e 7, kur të vemi te qendra e 7, pastaj ajo është shumë e rëndësishme për balancimin pastaj të komplet trupit. Dhe çfarë mund të ndodhë, domethënë përveç problemeve të tiroides, ka laringit, grykët, dhimbje qafe, dhimbje nofulle, dhimbje nofulle, pse? Sepse do e them pastaj. Pse kemi dhimbje nofulle? Dhe nëse domethënë për pjesën e anatomisë ka problem, kjo quhet pleksusi tiroides, është pleksus nervor, pleksus faringal brakial. Dhe çfarë ndodh? Unë kam bërë të kjo pjesa këtu, dhe tani thash gjëra që kam thënë edhe një herë tjetër, tani po them sa gjëra të reja. Përshëndetje të gjithëve. Shumë e rëndësishme për qendrën e fytit, ankthi ka të bëjë shumë me qendrën e fytit. Pse? Sepse qendra e fytit në momentin që është e bllokuar, në momentin që qendra e fytit është e bllokuar, të mban të ngecur në kokë. Do me thënë ti qëndron i ngecur në kokën tënde, me mendimet e tua, me të gjitha ato gjërat që je duke përpunuar, përpuno. Nga ana tjetër, nuk je i lidhur me zemrën. Do me thënë zemra është diku tjetër, ti je diku tjetër. Sepse qendra e pestë bën lidhjen midis zemrës dhe trurit. Në momentin që qendra e fytit është e hapur, është e liruar, është e balancuar, zemra jote komunikon me trurin dhe ikën ankthi. Domethënë prania e ankthit ka të bëjë shumë edhe me bllokimin e qendrës së fytit. Domethënë kush do nga juve që mund të ketë ankth, edhe faktikisht janë disa persona të rinjtë te faqe dhe më kanë pyetur. Jam përpikur të kthej përgjigje, por nuk mundem të gjithve, në qofse po e dëgjon këtë, shiko tek linku në bio, regjistrosh program falës dhe të ndihmoj shumë për ankthin, po edhe qendra e pestë. Dhe qendra e pestë ndihmon jashtëmasës sepse të liron nga mendimet. Ndonjëherë për shembull ajo që bëj unë, kur grumbullohen mendime të shumta, tak e zbres energjinë në zemër. Zbret në zemër, ajo është mënyra më e mirë, domethënë për t'u larguar nga mendimet. Wow, mlodhët. Këto nuk janë mendimet e mia dhe op ndërgjegjen mund ta zbresësh në zemër dhe gjen paqe, gjen qetësi. Po në momentin që pjesën e fytit është e bllokuar, nuk ke aftësi të zbresësh në zemër, është e vështirë dhe ngjecesh në kokë. Nuk është në një vend shumë i lezetshëm për të qëndruar. Pak në gjithë kohës. kur punoj duhet të qëndroj atje po. Sidomos me shifra. Se pastaj bëhet lëmsh. Thot zemra janë, të gjitha shifrat janë të mira. Mos s'ke nevojë të analizosh asnjë gjë. edhe kështu domethënë për pjesën e fytit. Është një pyetje, unë zakonisht pyetjet i lexoj në fund, po unë i kam shumë keq tiroidet, a ka e lidhje kjo që ta kem të bllokuar qendrën e pestë? Ka dy mundësi. Ose është qendra e pestë e bllokuar, ose janë komplet të gjitha qendrat e tjera poshtë të bllokuara. Do të thonë, ndoshta jo të gjitha, po është një bllokim më poshtë sepse komplet rrjedhë energjisë normale në trup. Është nga qendra e parë deri lart. Edhe lëviz energjia lart, pastaj nga jashtë krijon atë fushën, më falni. Krijon aurën, fushën toroidike, edhe qarkullon pastaj në mënyrë të lirshme, po në momentin që ose qendra e fytit, ose qendrat e poshtme, domethënë zinxhiri nervor i poshtë mund të jetë i bllokuar, atëherë mund të çojë deri në bllokim edhe të nëse mund të mridet të gjendrës tiroidese, çfarë ndodh? Është qendra e parë bllokuar, nuk ndihemi të sigurt, nuk kemi pasion për jetën, jemi të lodhur nga jeta.
bllokohet energjia aty dhe s'ka energji as për lart. Nëse bllokohet qendra e dytë, ti nuk ke krijimtari. Domethënë, komplet gjithë krijimtaria ka ikur, pasioni për jetën ka ikur, ndjenja lidhjet shoqërore nuk i ke shumë të forta, lidhjet familjare ka probleme. Op bllokohet edhe qendra e dytë. Sepse qendra e dytë ka lidhje më të afërt faktikisht se qendrat e tjera me qendra e dytë me qendrën e pestë. Sepse është qendër krijimtarie, do të thonë qendra e dytë është ajo krijimtaria për jetën, pasioni për jetën, do të thonë komplet krijimtaria buron nga qendra e dytë dhe shprehet, do të thonë ngrihet lart normal, është energji që ngrihet lart, kalon te qendra e tretë. Qendra e tretë është pastaj ajo që ajo fuqia personale që vullneti, ke vullnet për të bërë gjërat, ngrihesh në zemër. Krijon dashuri pa kushte për diçka, do të thon dashuri për atë që wow, e dua, jam shumë falënderues. Op, merr dhe fuqi aty dhe ngjitesh lart pastaj tek fyti për ta shprehur. Për ta shprehur në botë, për ta shprehur në jetë. Do të thon komplet qendra e pestë është qendër shprehje. Do të shprehi krimtarin, të shprehi fjalët e zemrës, të shprehi veten tënde të vërtet. Është komplet një vend shprehje. Gjithçka që ti ke brenda, ndoshta jo gjithçka. Po të paktën se është funksionon edhe pak si filter, se kur është qendra e fytit e hapur, nuk është se ajo shpreha e ka fytin e hapur edhe thotë çdo gjë që kalon në mendje. Faktikisht kjo është çrregullim. Që ti, domethënë pjesa e qendrës së pestë, ti të balancuar edhe mendon domethënë çfarë do thuash edhe e thuat atë gjë lirshëm. Për shembull, më mirë kalojmë tek pjesa anatomisë. Anatomia e qendrës së pestë. E ktheva kështu, e ktheva orbiologjike. Domethënë ka dy anë, domethënë pjesa e majt, pjesa e djathtë, pjesa përpara dhe mbrapa. Gjithmonë pjesa e majt, mbajeni mend, në aspektin energjetik është femërore. Femërore domethënë që merr, domethënë që pranon, është pjesa që merr. Më falni se nuk arrit dot që ti lexoj mesazhet. Ndoshta në fund. Se nga që jam duke shpjeguar dhe jam në atë rrjedhën. Edhe domethën pjesa e majt, domethën dëgjojeni sepse mund të ketë diçka që është karakteristik për shembull që tek ti dhe është diçka që është duke të bllokuar dhe mund të punosh për atë gjë. Atëherë pjesa e majt është pjesa femërore, domethënë ajo aftësia për të marrë informacion, për të qëndruar në një farë mënyrë në një moment për të qëndruar i heshtur, sepse e di që je duke marrë informacion dhe aftësia për të marrë. Pra në momentin që ti dëgjon edhe lejon informacionin të vijë tek ti. Kjo është aftësia e qendrës së pestë. Domethënë tamam aftësia për të lejuar informacionin të vijë tek ti dhe ta thithësh. Sepse në momentin që ti nuk merr, ti edhe nuk i jep dot. Domethënë se qendra e pestë nuk është thjesht të japësh, nuk është thjesht të flasësh, fol, sa çdo thuash. Do të marrësh informacion, marrësh energji, dashuri, informacion intuit, domethënë qendra e pestë ka të bëjë dhe shumë me intuitën. Është zemra dhe qendra intuite, është gjendja binale, është edhe pak qendra e dytë. Po është edhe fyti, dhe me thënë, është qëndër intuita, merë informacion. Në momentin që kjo është e hapur, është e balancuar, dhe me thënë, atëherë komplet të gjitha informacionet e zemrës, ose të qëndërës së dytë, kalojnë, dhe me thënë, hapet, është qëndëra e pestë e hapur dhe kalojnë në tru. Arrin ti ti procesosh, sepse ke nevoj normal, dhe me thënë, gjdo loj informacioni, gjdo loj frekuence që të vjenë, nga gjdo loj anë, nga gjdo loj qëndre, ka nevojë të shkojë në sistemin nervor për të procesuar dhe për ta marrë ti si informacion. Pra ka nevojë të kalojë te qendra e pestë. Qendra e pestë është shumë e rëndësishme. Aftësia pra për të marrë informacion, për të marrë intuit, po edhe informacion nëpërmjet librave, nëpërmjet diçkaje, se pastaj do jesh edhe i aftë të japësh. Pra është kjo energjia, gjithmonë mbajmë mend energjinë. Duhet të marrësh që të japësh, duhet të japësh që të marrësh, është komplet qark, është komplet qark. Di çastin kur të dëgjosh, di momentin kur ti duhet të dëgjosh. Pra përpara se të
përpara se të flasim, gjithmonë do të qëndrojmë një moment në heshtje dhe të dëgjojmë veten, të dëgjojmë intuitën, të dëgjojmë domethënë zemrën. Edhe në një farë mënyrë të procesojmë gjithë atë informacion që kemi marrë deri tani. Po kjo ndodh në mënyrë automatike. Nuk ke pse lodhesh, nuk ke pse në momentin që qendra e pestë është e hapur, ti nuk ke pse lodhesh për të dhënë informacion, për ta përpunuar, sepse është diçka që rrjedh komplet nga ti. Komplet gjithçka rrjedh. Ndërkohë në momentin që qendra e pestë është e mbyllur, thash jemi të ngjecur në kokë, apo the mirë, apo bëj mirë, apo kjo kështu, po jo ashtu, po dal të kujtohem po si ishte informacioni, po si ishte kjo gjëja, edhe pra ngecemi në kokë. Qendra e pestë është shumë e rëndësishme. Nga më të rëndësishmet. Gjithçka krijohet, domethënë, nga qendra e pestë. Imagjino, okay, në rregull ke arritur të çlirohesh komplet gjithë qendra deri në zemër dhe zemra dashuri pa kushte, ke krimtari, e di çfarë do bësh, po pastaj ke nevojë për qendrën e pestë, ke nevojë të shprehesh në botë, të shprehesh dhe sigurisht kjo është pjesa e djathtë, është shprehja. Ana e djathtë, domethënë, e ana e djathtë e qendrës së pestë është pikërisht shprehja, pjesa komplet të gjitha ato që ti ke ta shprehësh dhe ta krijosh, dhe nuk është thjesht fjalë, nuk është thjesht mendim që ti do shprehësh, është një frekuencë, komplet zëri është një frekuencë. Dhe ju e dini në një farë mënyrë, frekuencat e krijojnë realitetin, dhe cila është frekuenca që ti je duke i përçuar njerëzve, duke i përçuar realitetit, kush është ajo që ti, kush është ajo firma jote, zëri është firma jote. Kështu që punoni me qendrën e pestë, është vërtet do të thonë shpreh mendimet, ka shumë rëndësi influenca që ti ke në punë, shumë e rëndësishme, sepse në momentin që ti ke nevojë të influencosh në mënyrë pozitive, jo të imponosh, sepse ajo është mungesë balance pastaj, por në një farë mënyre të influencosh në mënyrë pozitive dhe fjalët, çdo gjë që ti thua, arrin ta përzgjedhësh. Domethënë, di është shumë interesante sepse ka të bëjë me pjesën e intuitës. Ti di me ato personin që ti je duke folur, ti e di shumë mirë se çfarë ai person ka nevojë, se çfarë gjërash duhet t'i thuash atij personi dhe çfarë gjërash nuk duhet t'i thuash. nuk hapesh si vaj në lakra. Kjo është shumë e rëndësishme për qendrën e pestë. Edhe pra në një farë mënyrë edhe kur ti pastaj merr përgjigje nga të tjerët, arrin ta kuptosh shumë mirë në qofë se i person është duke folur nga një pozicion autenticiteti, në qofë se titri është i vërtet apo jo. Pra, këtë ti arrin të kuptosh. Dhe kjo është rëndësishme, pse? Sepse, do njëherë në qofë se ne nuk e kuptojmë. Dhe titri në thot diçka që a i mund të gënjë dhe vetë vetën. Ka shumë njerës që flasin, pra gënjën, po gënjën vetën. Në më thënë, vetë personi shumë interesante, vetë personi nuk e di që është duke thënë diçka gabim. Realisht nuk e di. Dhe në momentin që qendra e pestë është e hapur, ti e kupton, okay, ai po thot diçka gabim, po ai nuk e di këtë gjë. Edhe nuk krijohet konflikt, është interesante. Ndërkohë në qoftë se qendra e pestë është e mbyllur, ti mund ta kuptosh që po gënjen ose po ja fut kot, edhe fillon futesh në konflikt, i thua pse po thua kështu, ai s'e kupton, thot po jo se s'është e vërtet, domethënë un po them të vërtetën dhe krijohet konflikt. Pra qendra e pestë ka të bëjë edhe me pjesën e komunikimit që mos krijohen në situata konfliktuale. E kupton shumë mirë mënyrën se si dikush komunikon, nga cili pozicion ai po flet, dhe arrin pastaj që të përzgjedhësh fjalët e dhura për të në një farë mënyrë për të zgjidhur situatën, sepse je nga një pozicion kuptueshmërie. Dhe nëse ti je në një pozicion kuptueshmërie, pastaj komplet diçka zgjidhet në një nivel komplet tjetër. Pra, është rëndësishme në një farë mënyrë edhe të dëgjohet zëri, sepse ajo zëri jot është frekuenca jote, firma jote në univers, edhe sjell krijimin. Pra, fjalët e tua tregojnë shumë nivelin e ndërgjegjes, në çfarë niveli ndërgjegje jemi. Për shembull, e zëm
thjesht po marr një shembull, nëse marrin fjalën un jam. Nëse je në një nivel të lartë ndërgjegje, ti e kupton që fjala un jam krijon. Dhe asnjëherë nuk do të përdorje negativ për veten. Asnjëherë nuk do thoshe që un jam ku diun se as po më vin më, domethënë tani kam eliminuar. Un jam i paaftë, domethënë, për shembull, nuk do e përdori asnjëherë, sepse e di që fjala un jam është krijuese dhe çdo gjë që vjen pas fjalës un jam krijon realitetin. Atëherë gjithmonë në momentin që edhe qendra e pestë është e hapur, është arrin domethënë të filtrojë informacionin, çdo fjalë që ti pastaj do thuash do jetë e balancuar dhe do jetë në përputhje me atë që ti do të krijosh. Asnjëherë nuk do thuash gjëra që ti nuk do t'i përjetosh, sepse është edhe paradoks faktikisht që ne flasim gjëra që nuk duam t'i përjetojmë. A dhe nëse ti s'do t'i përjetosh, atëherë mos i thuaj. Unë kam këtë rregull, faktikisht e kam këtë rregull me filmat. Tani e kam vënë edhe për pjesën e komunikimit, është e vështirë të jesh i ndërgjegjshëm për atë që thuash, një nga gjërat më të vështira. Po e kam përdorur shumë për filmat. E kam thënë që unë nuk do shikoj filma realitetin e të cilëve unë nuk dua ta përjetoj. Sepse kur ti shikon filma, truri është në val alfa, je komplet influencueshëm. Do me thënë, je komplet në gjendje riprogramimi. Në momentin që je duke parë atë film, je duke u riprogramuar, sepse je në divan, je ulur, je qetë, truri është në alfa, nuk ke stres, le të themi, shpresojmë. pra je komplet, kur shikon një film, je programueshëm. Kështu që unë asnjëherë nuk shikoj filma realitetin e të cilëve nuk dua ta përjetoj. Dhe pjesa shumë interesante, kjo pjesa përpara e anatomisë së fytit është komunikimi me botën, ndërsa pjesa mbrapa është njësoj si me zemrën, që pjesa mbrapa ishte ato e mbante zemrën e duart të krijuesit. Pjesa mbrapa është lidhja jonë me Zotin, me krijuesin. Është gjithmonë ajo pjesa që një moment mund të tërhiqemi nga jeta, nga bota dhe qëndrojmë pak mbrapa, pak në prapasken për t'u lidhur me jetën, me krijuesin. Dhe çfarë, diçka shumë interesante për zgjimin shpirtëror të qendrës së fytit. Çfarë ndodh, çfarë është zgjimi shpirtëror i qendrës së fytit është atëherë kur çdo gjë që ti thua faktikisht i përket një qëllimi më të lartë, i përket një mendjeje më të lartë, vjen nga diçka më e madhe se sa ne. Dhe ajo pastaj është gjëja më e bukur, domethënë është komplet zhvillimi personal nuk ka fund. Diçka për mungesën e balancës së qendrës së fytit. Mund ta shikosh domethënë se te cila pjesë i përket, nëse pjesa e majt është e disbalancuar, pjesa e majt, thash pjesa e majt ime është kjo. Nuk e di se si del aty në video. Nëse është e disbalancuar, do të thotë që ne në një farë mënyrë ambienti është pak jo shumë miqësor. Ndihemi që nuk intereson njeriu të na dëgjojë zërin ose të paktën kështu është perceptimi jon, kështu e perceptojmë. Nuk intereson njeriu të më dëgjojë mua dhe fshihesh. Fshihesh, nuk do të shpresh mendimin tënd, nuk flet, nuk e mendon gjithsesi ke përjetuar situata të cilat nuk të kanë lejuar të shprehesh, edhe në një farë mënyrë domethënë fshihesh nga bota, sepse kështu ka qenë perceptimi, domethënë mua nuk më dëgjojnë. Ka të bëjë edhe me pak me qendrën e këto disbalancimi i fytit, ka të bëjë edhe pak me fuqinë personale. Domethënë nga një anë, nëse është ky rasti, nga një anë nuk të vazhdon mundësia, domethënë që të zhvillosh vetbesimin. Ama nga ana tjetër, nëse vetbesimi ka qenë ke para ai rasti që tham javës së kaluar, domethënë kështu në kuptimin vetbesim në qiell, po vetbesim kot. Edhe sikur do të kontrollosh komplet botën, është kjo ana tjetër, ana e djathtë, ana maskullore. Sorry që unë më falni. Nuk ka të bëj me gjinin, është thjesht
form shpjegimi. Më thënë, ka energji femërore që është më shumë marrëse dhe energji maskullore që është më shumë dhënëse. Po në momentin që energjia maskullore, pra pjesa e djathtë, është e disbalancuar, atëherë do të japi me zorë. kjo është, domethënë, është thjesht energji. Do të jap me zorë dhe bëhet pastaj kontrollues. Kërkon që të detyroj të tjerët të dëgjojnë. Është thjesht pjesë e mungesë balancimi kësaj qendre. Në momentin që është e balancuar, atëherë ti nga një anë, domethënë, merr informacion, merr ato që të intereson, ato që do, nga ana tjetër jep informacion, po jep nga një pozicion, në një pozicion që okay, unë thjesht po shpreh veten, pastaj nuk ka rëndësi rezultati. Kjo është, domethënë, lironi nga rezultati, nuk është përgjegjësia juaj. Asnjë nuk është përgjegjësia jo, nuk është përgjegjësia juaj që për një rezultat të caktuar. Përgjegjësia jonë është thjesht të themi ato që ne mendojmë, të jemi të lirshëm, të shprehim veten, të krijojmë. Edhe mënyra pastaj se si do merret nuk varet nga ne absolutisht. Është njerëzit duhet i lëmë të lirë. Njerëzit janë të lirë. Edhe pra, domethënë pjesa e fytit është fantastike, domethënë ka të bëjë me krijimtarinë, muzikën, mënyrën se si ti i shpreh gjërat, shkrimin, edhe mund të shprehet edhe nëpërmjet duarve, shkrimin, pikturën, është shumë gjë e bukur. Dhe është një ur. Ajo është një ur, pak ashtu me kam vizatuar këtu. Është një ur që lidh komplet botën tënde të brendshme, edhe përkthen gjuhën e botës tënde të brendshme në një manifestim të jashtë. Edhe ku ka gjë më të bukur se të arrish të përkthesh komplet gjithçka, domethënë tek vetja jote, ta përkthesh ambitin e jashtëm. Prandaj ka krijon edhe sëmundshmëri, sepse ndonjëherë ndihemi se të bllokuar, nuk arrim dot që domethënë ato që kemi brenda ta shprehim jashtë, ta krijojmë jashtë, ta shikojmë si të realizuar në botën tonë të jashtme. Edhe prandaj krijon sëmundshmëri, krijon bllokime. Prandaj unë doja sot që të punoni me pjesën e shërimit. Normal un jam mjeke dhe çdo gjë, gjithçka që ka të bëjë me nëse keni nevojë, duhet patjetër që t'i bëni të gjitha që keni nevojë, me operacione, me ilaçe, me domethënë normal, kjo është kjo nuk e diskutoj. Dhe mua kur më pyesin në momentin që i e pyes, a të ndjek një mjek, domethënë, nëse thon po, nuk ndërhyj absolutisht, është pjesë e etikës, domethënë, nuk kështu që ndihmon në heqjen e ankthit, po e thash në fillim të live-it, tek pra qendra e 5 ndihmon shumë edhe në heqjen e ankthit, sepse në momentin që është bllokuar ti ngjecesh në kokë. Do e ruaj live-in dhe riktheu edhe një herë. Ta shikosh nga fillimi. Atëherë, vajte ora e gjysmë. Më duket se do zgjatet pak se kam këtë pjesën, shko pjesa e fytit ka shumë e rëndësishme që të lirohet, sidomos nëpërmjet frymëmarrjes. Un kam bërë goxha frymëmarrjes, sidomos për qendrën e fytit. Mendoj që ajo më ka ndihmuar shumë. Po sot do bëjmë edhe frymëmarrjen, po përveç frymëmarrjes do bëjmë edhe adhimin e nofullës. Po, pse është dhimbje nofullës? Dhimbje nofullës është atëherë kur ne jemi këtu. Kur ana e djathtë është e disbalancuar, pra kur ne duam të kontrollojmë, domethënë kur ne duam të kontrollojmë situatat, të kontrollojmë të tjerët, të kontrollojmë, që domethënë duam me forcë që ta kontrollojmë diçka, sepse ndihemi sikur vetëm ne e dim se çfarë është e drejtë. Dhe ndonjëherë mund të jetë e vërtetë. Mund vërtet të jetë e vërtetë që ajo që ti di mund të jetë e drejta, gjëja e drejtë për t'u bërë, por nuk mund ta kontrollojmë. Domethënë është ambientin e jashtëm është nuk mund ta kontrollosh me forcë. Mund ta kontrollosh me energjinë tënde, me ndjenjat të tua në momentin që je i balancuar, qendra e pestë, po dhe gjithçka tjetër është e balancuar. Realiteti pastaj vjen në mënyrë të tillë që ti s'ke nevojë ta kontrollosh. Po kjo vjen shumë nga mënyra si jemi rritur, domethënë me shumë përgjegjësi, ti ke përgjegjësi për këtë, ke përgjegjësi për atë.
është dhe kemi mbajtur shumë vetë përgjegjësia është shumë interesante, sepse nga një anë duket pozitive, domethënë në aspektin, në një aspekt duket shumë e mirë, domethënë është shumë mirë që një njeri të jetë përgjegjshëm. Po çfarë ndodh? Është e mirë në ato raste, domethënë kur një person është komplet pasiv, domethënë thjesht rin divan, nuk bën asgjë. Okej, okay, është e rëndësishme që duhet ta di ky personi që ka përgjegjësinë në jetë. Por në momentin që dhe jam shumë e sigurt që të gjithë ne që jemi këtu jemi shumë aktiv, përpiqemi shumë në jetë. Po nga ana tjetër, pavarësisht gjithë përpjekjeve, gjithë gjërave, kemi ndjenjën e pamjaftueshmërisë dhe të një përgjegjësie shumë të madhe mbi shpatullë. Dhe kjo nuk është e mirë. Do të thënë në momentin që ti bën gjithçka, do të thënë në botën tridimensionale, ti vepron dhe bën gjithçka të nevojshme për të arritur një rezultat, atëherë iku përgjegjësia jote, mbaroj aty. Nuk kemë përgjegjësi për rezultatin, aq ishte përgjegjësia. Në përgjegjësia juaj është thjesht të përparoni të zhvillojnë çdo ditë. Dhe vetë zhvillimi juaj çdo ditë është suksesi, nuk është rezultati. Rezultati lorja në jetës t'jo sjell. Lorja në Zotit t'jo sjell rezultatin. Nuk është përgjegjësia jonë ashtu siç nuk mund të bëjmë zemrën të ra. Tani ta kemu gjithë mendjen, gjithë vëmendjen e zemra nuk është është e pamundur. Kështu që për trupin tënd, ke çfarë përgjegjësish ke? Është e njëjta gjë edhe për jetën, për botën. Për trupin tënd ke përgjegjësi ta mirëmbash, edhe pastaj vet trupi rigjenerohet. Imagjino në 60 sekonda, në 60 sekonda trupi jon prodhon 150 bilion qeliza të kuqe. E bënim dot vet. Që këtu. Se bën dot vet. Prandaj duhet t'ia lësh përgjegjësinë diçka më të madhe. Atëherë. Vazdojmë me pjesën e po do ta ruaj live-in. A ka mundësi të zvogëlohen noduset përmes meditimit? Ka qelluar raste që po. Kam postuar te faqja. Atëherë. Po, do me thënë, një këtë dini që fëse shikoni këtë, tani po shpjegoj pjesën e frymëmarrjes. Kur bëj frymëmarrjen të thellë, kam dhimbje në gjoks. Ndoshta është thjesht, nuk e di sa kohë keq që bën frymëmarrje të thella, në qëfse ke për fillim, është lirim emocional. Dhe me kalimin e kohës do mësohesh. Sa di duhet që të lirohet kjo qëndër. Dhe mund të lirohet edhe me një meditim, nuk e di. ai standardi është 21 ditë. Varet pastaj se si ndihesh. Nëse ndihesh se mund të kesh ndonjë bllokim te qendrat e tjera që thash, ato mund t'i bësh një herë dy herë, ndërsa me qendrën e fytit pastaj punon pak më shumë. Mund të punosh për 21 ditë edhe e sheh. Do të thonë është gjithçka personale, është gjithçka si ta mendosh ti. Mua më shtrëngon fyti, është e vërtet, kur është kjo pjesa, kur pjesa e qendrës pesë është e bllokuar, ka shtrëngim fyti, ka një ndjenjë, do të thonë, si ku madje edhe kur bëhet meditimi, ka një, sidomos tek meditimi i zemrës që bëm, arrit energjia deri këtu lart, do të thonë nga që energjia është shumë e madhe, këtu kanë ndier shumë persona si, ke parasysh sikur të godet dikush nga poshtë ose një energji që të ngec këtu dhe është mund të jetë kjo ndjenja. Është shumë interesante, kam pasur ndjenje nuk gëlltisja dot kokrat i laçet. Tani nuk është më problem, edhe kam pasur edhe raste të tjera, kam postuar këtu në Instagram, nuk gëlltisin dot as i laçet ose gjërat, dhe tani është liruar komplet. Cilin meditim ta bëj për 21 ditë? Për këtë qendër mund ta bësh për 21 ditë. Ndërsa për të tjerat, pyet veten se si, do të thënë gjithmonë analizon veten tënde. Çfarë mund të kesh bllokim te qendrat e tjera më të poshtme? Nëse është vetë besimi, qendra e tretë. Pastaj shikoj të gjitha i live-et i kam ruajtur, i ke edhe në YouTube. Ai do shpjegoj pjesën e frymëmarrjes, se ndryshe do të dorim 3 orë bashkë. Unë kam qejf po.
Por pjesën e frymarrjes është shumë e veçantë për qendrën e pestë. Mund ta bëni edhe për qendrat e tjera, por ne sot do bëjmë për qendrën e pestë. Për ta hapur qendrën e pestë, për ta balancuar, është shumë e rëndësishme. Më bëni pyetje në fund se tani po shpjegoj shpejt e shpejt këtë, të bëjmë edhe meditimin. Edhe pastaj flas. Atëherë. Kjo është më rëndësishme, kjo është për frymëmarrjen. Më falni tani se s'po lexoj dot mesazhe, se po shpjegoj për frymëmarrjen, është shumë dëgjoni se është shumë e rëndësishme se si do ta bëni. Është metodë që nuk e kam thënë asnjëherë. Për pjesën e fytit, për të hapur qendrën e fytit. Në moment do bëjmë frymëmarrjen me tërheqje të energjisë nga qendra e parë lart tek qendra e kokës. Por kësaj radhe do fokusohemi komplet, do e ndjeni sikur ngrihet energjia lart, por në momentin që energjia kalon nga qendra e parë lart tek qendra e fytit, juve duhet të imagjinoni, duhet të vizualizoni sikur qendra e fytit është si një unazë mbyllur këtu. Unazë mbyllur dhe hapet. Do të thonë kur kalon energjia këtu hapet. Vizualizoj që hapet, do të thonë komplet kështu, edhe imagjinoj energjinë që kalon kështu te qendra e fytit. Imagjinoj që hapet. Do të thonë kalon kur të them unë merr frymë, në fillim do të them liroje komplet gjithë frymën, liroje frymën nga mushkëria dhe mbaj vëmendje te qendra e parë, është tek pelvisi, dhe pastaj me një frymëmarrje të vetme të ngadalt, ngrije energjinë lart dhe imagjino, shtrëngoj muskujt e pelvisit, janë muskuj që përdor për urinën dhe për defekimin, shtrëngoj muskujt e pelvisit edhe ngjite energjinë lart. Me imagjinat, ngjite lart, pastaj të shpatua, liroj komplet, liroj qafën, imagjino domethënë qafën liroj dhe vizualizoj që si mund ta quajmë këtë qendra ose unaza, s'po i them se krijohet një ide e gabuar, po imagjinoj qendrën e pestë që hapet. Kështu do themi, dhe ju do e imagjinoni si një rreth që hapet komplet. Edhe gjithë energjia kalon. Energjia, shumë interesante, varet nga personi në person. Disa mund të jetë një sasi shumë e madhe dhe ky tubi është më i trash, kalon komplet kështu. Te disa persona është pak më i holl në varësi se sa janë liruar qendrat. Kjo është, domethënë, po të gjithëve na kalon energjia pa prishtim. Nuk ka qendër tek ne që nuk është aktivizuar. Secila ka atë aktivizimin e vet të vogël ose të madh, varet nga secili. Pra kalon energjia këtu, do e vizualizosh që lirohet dhe hapet komplet kjo dhe pastaj ndjej energjinë që shkon lart në kokë. Në momentin që ndjeni bllokim, shtrëngim, thjesht imagjinoj se ikën. Komplet çdo gjë me vizualizim. Imagjinoj se ikën dhe imagjinoj që hapet, lirohet. Këto do ta bëni disa herë faktikisht. Ndoshta kësaj radhe bëjmë pak më shumë se sa 4 minuta, se herët e tjera kemi bërë frymëmarrjen vetëm 4 minuta, si thoni. Do ta bëjmë pak më gjatë kësaj radhe, se është e rëndësishme. Meditimi zakonisht gjysmore, po në qoftë se doni frymëmarrjen pak më gjatë, mund ta zgjasim edhe pak. E doni frymëmarrjen pak më gjatë? Po. Shumë mirë. Okej, super atëherë. Super, shumë mirë. Atëherë do ta bëjmë edhe përpara se të them këtë metodën me ngjitje të energjisë lart, do e bëjmë edhe disa frymëmarrje. Do them merr frymë brenda 1 2 3 4, liroj jashtë 1 2 3 4, brenda 1 2 3 4, jashtë 1 2 3 4. Dhe prapë njëjta gjë. Gjatë këtyre frymëmarrjeve, brenda jashtë, merr frymë me hund. Do thënë çfarë do e, si do e bëjmë? Ulur. Merr frymë me hund. Brenda 1 2 3 4 dhe kur të them jashtë, çfarë tjetër e liron? Është një metodë tjetër që e liron qendrën e pestë. Do e lironi frymën me një tingull. Tingulli liron qendrën e pestë. Edhe gjatë ditës. Nëse doni për shkakun gjatë ditës,
jeni vetëm dhe s'ju gjykon njeri. Ose edhe po i kishte njerëz punë madhe, është kjo humming. Kur bën kështu, lirohet qendra e pestë. Ose do e bëjmë, më thon sot, do e bëjmë këtë pjesën. Merr frymë 1 2 3 4 me ujë dhe pastaj liroj me një tingull. Më thon kjo e liron shumë qendrën e pestë, tingulli që ti nxjerr pas lirimit të frymës. Dhe pra përpiqunin që kur të them merr frymë 1 2 3 4, të ngrihet barku. Domethënë mos punoni me krahërorin, se gjithmonë nxit ankthin. Punoni me barkun, ndjeje barkun që fryhet. Edhe po ndërkohë imagjinatën mbajni te qendra e fytit, edhe thjesht ndjejeni që çdo frymë që ti merr, domethënë merr frymë, hapet qendra e pestë. Liron frymën, prap hapet qendra e pestë. Domethënë komplet fokusi te gjatë frymëmarrjes, do jetë te qendra e pestë dhe do vizualizohet sikur hapet. Se bëjmë dhëtë me zë se në dëgjën kom pëshin, pëse me sa do më vërtasë është ti? Ndërpre edhe hyrë prapë, thë se mund të ndërpritet. A thu, mua më kanë zgjatur më shumë, kanë zgjatur në njërë një orë gjysë. Si thoni, të ndërpres të ndëhap prapë? Jo, s'ka që. Besoj që apo të ndërpres. E nisha do e bëjmë, po e ndërpres, se si dihet, mire kini juve, po e ndërpres edhe po e njës prap. Do thot këm shi. Mirë, do e ndërpres edhe do futem i prap, mirë që ta arruaj. Ciao, shifem i prap, futu një prap, kemi meditim.